Ministria e Arsimit ka larguar nga puna drejtoreshën e shkollës 9 vjeçare Zora Lega në Tiranë. Shkarkimi i drejtoreshës Mira Abrahimi është bërë me urdhër të ministres së Arsimit Lindita Nikola, pas denoncimit të stafit pedagogjik në portalin e sapo lançuar të qeverisë Stop Korrupsionit. Ka qenë vetë kryeministri Edi Rama ai që e lajmëroi këtë nëpërmjet një statusi në rrjetin social Facebook, ku falenderonte stafin pedagogjik për aktin denoncues. Faleminderit mësuesve të shkollës Dhora Lega që denoncuan dje drejtoreshën. Sot ministra Nikola bëri verifikimin në vend dhe e largoi atë nga detyra. Për këtë ka folur edhe ministri i Arsimit në mbledhjen e komisionit të medias, pasi ajo së bashku me një grup pune kishin bërë verifikimet e duhura. Dhe ju bëjmë dije që denoncimi ka filluar që dje për një mënyrë jo korrekte dhe në mungesë etikës në një komunitet shkollor në Tiranë, për cilën ju përgjigjat dhe para se të vija këtu isha në atë shkollë. Pra jemi të vendosur, për jo vetëm për të mësuar një sisteme të shëndetshme dhe të mbrojtura, por për të treguar me gisht edhe fytyrën e korruptuar në sistemin arsimor. Mësohet se në denoncim, mësuesit e shkollës Dhora Lega janë ankuar për mos respektim të orarit të mësimit. Denoncimi i përrasin në fjalu bë në portalin kundër korrupsionit, që u lancua një dit më parë nga qeveria.